Para se të fillojmë me videon, do ju ftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për Jetën dhe të klikoni si përziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Prisni limonin dhe hidhni pa krip. Ky truk do t'ju ndryshojë jetën. Përveç ushqimit, limoni mund të vrasë edhe viruset dhe bakteriet. Gjithashtu aroma e tij na qetëson dhe na jep një ndjesi mirëqenieje, ndërsa vajrat esencial të lëvoshgave të tij pastrojnë dhe dezinfektojnë dhe aromatizojnë hapësirat e ambienteve tona. Limonët kanë një ndihmë të mirë edhe në lehtësimin e frymëmarrjes më të lehtë, përmirëson të menduarin dhe cilësinë e gjumit. Përveç kësaj, ato alkalizojnë trupin, madje ndihmojnë edhe në ekuilibrimin e alkalinëve në trup. Për çdo pije detoksi që sugjerohet në këtë video ose në video tona të mëparshme, përdoreni limonin për të pastruar mëlçin, për të luftuar inflamacionin dhe për të rregulluar presionin e gjakut dhe për të ulur kolesterolin. Antioksidantët dhe substancat antiinflamatore që gjenden te limoni sulmojnë qelizat e dëmshme dhe lehtësojnë dhimbje dhe stimulojnë metabolizmin. Ky frut është i mirë për flokun, lëkurën, ndërsa ka veti astringente. Këto janë disa nga përdorimet e limonit që mund të mos i keni menduar më parë. Limoni me krip për deodorant të kuzhinës. Aroma e limonit ndryshe nga ato të zakonshme të tregtisë, aroma e limonit natyral mund të jetë një zgjidhje shumë e mirë për këtë rast. Vaji esencial i tij përmban përbërës kimik, të cilët kanë veti antioksiduese. Inhalimi me limon është gjetur që të parandalojë simptomat e astmës, mundësisht ndërprerjen dhe heqjen e aktivitetit të ozonit. Prisni një limon të plot në 4 prerje të thella që depërtojnë në lëvozh dhe arrijnë në tul, dhe jo deri në fund. Hidhni krip të zakonshme deti ose krip himalaje në tulin dhe ekspozoni limonin dhe vendosni në një vend që qëndroni, sidomos në kuzhinën tuaj. Limoni i kripur do të thithë çdo erë të padëshiruar që do të vrasë edhe bakteriet në ajër. Aroma e freskët intensive e limonit përdoret shpesh në shumë produkte komerciale, sepse pëlqehet nga shumë njerëz dhe u jep atyre një ndjesi të mirë të mirëqenies. Ju gjithashtu mund të bëni një dezinfektues natyral me lëngun e limonit për kuzhinën. Përdorimi i lëngut të limonit si dezinfektues në kuzhinë, në banjë ose në zonat e lojrave të fëmijëve ose gjetë mund të jetë një alternativë efikase, për shkak se është një ushqim mund të përdoret në mënyrë të sigurt për të dezinfektuar ushqime të tjera. Një studim nga Administrata Amerikane e Ushqimit dhe Barnave FDA mbi dezinfektuesin natyral zbuloi se acidi citrik në limon vret në mënyrë efektive mikrobet e zakonshme të shtëpisë, veçanërisht kur lihet në sipërfaqe për të paktën 30 minuta. Limoni, kjo agrume afët, është shumë e mirë dhe sjell shumë ëmbëlsi, ndërsa duhet edhe organizmi t'jap edhe përfitime mbreslënse. Për fat të keq limoni nuk mund të hahet veçmas aq lehtë sa frutat e tjera, por për fat të mirë mund të shkojë me çdo ushqim. Vitaminat dhe mineralet janë pasuria më e madhe që na ofrojnë limonët, duke u kthyer në një prej frutave më të shëndetshme. Mënyra e shijimit të limonit varet shumë se sa i shëndetshëm është. Limoni mund të shtrydhet në ujë dhe të pihet në mëngjes, mund të përdoret në sallata, në supa, ndërkohë që lëkura e tij mund të përdoret në ëmbëlsira. I gjithë fruti ofron mirësinë gjithëpërfshirëse ndaj. Sipas brejtë saj do të listojmë përfitimet e menjëhershme që merr organizmi nga konsumi një limoni të vetëm çdo ditë. Do të dukeni më të rinj. Nëse konsumoni më shumë limon, lëkura juaj do të marrë shkëlqimin e shëndetit. Limoni është i pasur me vitaminën C që mba larg rrudhat dhe hidraton atë. Limoni është një mundësi e shkëlqyer edhe për ata persona që vuajnë nga tensioni i ulët i gjakut. Ngrënia e rregullt e limonit çdo ditë do të ulët tensionin e gjakut. Kjo nuk do të thotë se limoni është i vetmi që ju duhet për të mbajtur tensionin në nivele të përshtatshme. Sidoqoftë e vërteta është se një limon në ditë rregullon nivelin e tensionit. Ai mban larg edhe inflamacionin. Vitamina C tek limoni është i nevojshëm kundër ftohjes, lodhjes, probleme me tretjen, luhatje të humorit. Vitamina C lufton edhe inflamacionin që është vatra e shumë sëmundjeve kronike. Kjo vitaminë është e domosdoshme për mbrojtjen e qelizave imunitare. Limoni ju ndihmon që të shëroheni më shpejt. Vitamina C tek limoni është kryesore për shërimin e plagëve nga e ftohura. Kjo vitaminë ka ndikime pozitive kundër problemeve respiratore që shoqërohen me virozat të stinës. Ndaj pini më shumë ujë me limon. Do të jeni më të hidratuar. Uji është i nevojshëm por pak i mërzitshëm. Kombinojeni me limon për t'i dhënë shije,
por edhe për të marrë vitamina minerale të cilat përshpejtojnë metabolizmin dhe ju japin më shumë energji. Limoni është një zgjidhje shumë e mirë për të rifreskuar erën e gojës. Limoni freskon shtëpinë. E njëjta gjë vlen edhe për erën e gojës. Acidit e limonit neutralizon aromat ndaj mbani larg erën e keqe, sidomos asaj që nxithet nga qepa dhe hudhra. Por kjo nuk do të thotë të ta teproni me limonin sepse aciditeti tek limoni mund të dëmtojë smaltin e dhëmbëve dhe gjithmonë duhet të përdoret me kujdes për të evituar kështu edhe gabimet në përdorim. Nëse doni të keni një frymëmarrje më të freskët dhe të evitoni gjithashtu erën e keqe të gojës, atëherë limoni mund të jetë një alternativë e duhur për ju. Një limon mund të jetë i mirë kundër formimit të gurëve në veshka. Ngrënia e rregullt e limonit parandalon formimin e gurëve në veshka. Limonët përmbajnë citrate që nuk lejojnë formimin e tyre. Shumë mjekë rekomandojnë terapinë e limonit për trajtimin e gurëve. Një limon kundër kolesterolit të keq. Limoni është i dobishëm për uljen e niveleve të kolesterolit të keq. Flavonoidet që ai përmban janë armiqtë e kolesterolit të keq dhe triglicerideve. Ndaj nëse dëshironi të keni nivele të ulta kolesteroli, mos ju ndani limonit. Për mbrojtjen e trurit. Limoni mund t'ju ndihmojë të mbani larg disa sëmundje të trurit siç është Alzheimeri. Nëse siguroheni që nivelet ditore të vitaminës C janë optimale dhe do të jeni më të mbrojtur kundër sëmundjeve të trurit, atëherë mund të përdorni atë si një zgjidhje natyrale për të përmirësuar shëndetin tuaj. Mënyra se si e filloni ditën është ndër gjërat më të rëndësishme sa i përket mënyrës se si do e jetoni jetën. Konsumi i ujit të limonit të nxehtë me limon është një trend i njohur i fillimit të ditës. Sidoqoftë, kjo metodë nuk i sjell të gjitha të mira shëndetësore që ofron limoni. Kur pini ujë të ngrohtë me limon brenda, ju nuk i shfrytëzoni të gjitha vlerat super ushqyese që lëvorja i ofron, por e zini një limon të tërë, ju mund të fitoni të gjitha këto vlera nëse shtoni atë bashkë me lëvore në ujin tuaj. Në fakt, kjo pije mund të sjellë përfitime mbreslëndse për shëndetin tuaj edhe në mbajtjen larg të një sër komplikacionesh. Limoni është një nga produktet më efikase shumë të rëndësishme për të përfshirë në dietën tuaj. Limonët kanë shumë përfitime shëndetësore sepse janë të mbushur me vitamina dhe minerale. Mund të përdoren për të freskuar edhe lëkurën tuaj, për të përdorur si freskues bashkë me ujin, ose ndoshta edhe në gatime dhe receta të ndryshme të preferuara. Por limoni mund të përdoret edhe si një produkt i bukurisë. Një limon mund të bëjë mrekulli për lëkurën deri te floku. Një limon mund të ndihmojë në lehtësimin e problemeve të fytyrës, madje do të ndihmojë në rigjenerimin e lëkurës. Të vetmet gjërat që ju nevojiten janë limoni me një pambuk. Vendosni pak limon në një copë pambuku dhe lyeni shenjën në lëkurë disa herë. Lëngu i limonit qëndron në shenjë për pak kohë dhe më pas shplahet me ujë të ftohtë. Sipas ekspertëve, kjo jo vetëm që ndihmon në uljen e shenjave, por gjithashtu do të ndihmojë edhe në përmirësimin e shëndetit tuaj. Limoni është një nga frutat më kurues i familjes së agrumeve, madje më i pëlqyer ndër të tjera për vlerat e tij të shijshme. Rritet gjërësisht edhe në vendin tonë. Përmban kryesisht acid citrik dhe asorbik dhe mjaft të vlefshëm edhe vitaminën C, B e të tjera. Limonët preferohen mjaft në mjekësinë popullore. Ky i përdoret gjithashtu në të gjithë pjesët e trupit, thonë studimet të ekspertëve të Healthline. Fruti i limonit është një produkt i rëndësishëm i cili është freskues dhe ndihmon në lehtësimin e problemeve të lëkurës. Lëngu i limonit ka gjetur përdorime si freskues në prodhimin e limonatave, ëmbëlsirave të ndryshme dhe recetave të ndryshme të gatimit. Kryesisht mënyra e përdorimit të tij mund të jetë gjithashtu si zgjidhja efikase për të mbajtur larg këto komplikacione. Pini një gotë me ujë me limon të tretur dhe kështu do të keni përfitime mbreslëndse në dobi të shëndetit dhe mbajtjen larg të komplikacioneve të tij. Përpara përdorimit gjithmonë duhet të tregojeni të kujdesshëm nëse jeni alergjik dhe nuk duhet ta përdorni në këto efekte. Vëmendje, ju bëjmë me dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zëvendësojnë në këshillat e mjekut tuaj ose ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mundësojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose dhe efektet e tyre negative për shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.